Pavarësisht se shumë flitet për cilësinë e punimeve në rrugët e vendit, se sa shumë është përmirësuar ajo, pavarësisht se flitet po aq shumë edhe për domosdoshmërinë e standardeve të sigurisë në rrugë, realiteti shpesh është një gjë krejt tjetër, krejt ndryshe nga fjalët. Rruga e re rreth rrotullimit të Shkozetit deri në Plepa, e cila ndryshe njihet edhe si bajpasi i Shkozetit, është dëshmia se nga e thënë në të bërë kalon në mes një lumi të tërë. Edhe pse konsiderohet si një ndër arteriet kryesore të vendit për të lidhur jugun me veriun nëpërmjet autostradës Durrës-Tiranë, në të gjithë gjatësinë e saj vihet re mungesa elementeve të sigurisë, aq më tepër që kjo rrugë e re kalon në një zonë të banuar si Shkozeti dhe plazhi. Unaza Shkozet-Plepa po kthehet kështu në një ndër akset më të rrezikshme për shkak të shtimit të numrit të aksidenteve që ndodhin aty. Për gjatë gjithë aksit rrugor me gjatësi afro 4 kilometra, janë vendosur vetëm 2 mbikalime vende në të cilat duhet të kalojnë këmbësorët. Por këto janë të pamjaftueshme për banorët, të cilët në mungesë të tyre kanë vendosur shkallë dërrase si një alternativë për të kaluar nga njëra korsia rrugës në tjetrën. Banorët, banesat e cilëve shtrihen në dy anë të segmentit rrugor, apelojnë për shtimin e mbikalimeve dhe të elementeve të tjera të sigurisë, pasi jeta e tyre, sa herë që detyrohen të komunikojnë me anën tjetër të rrugës, vihet në rrezik. Po në kanë tjetër në kalonit? Në kanë tjetër në kalonit. Duhet një kalonit. Duhet të një prodiguar dhe shkallë druri për të kalonit kanë tjetër. Shë vështirë, rizikoni? Po, rizikosh. Dreze, u plas një kaca ditë që kalonit në tyë. U plas një aty me makinë. Shumë rizikë. Kufiri i shpejtësisë nga drejtuesit automjeteve shpesh nuk respektohet. Ndërsa mungesa e sinjalistikës së duhur vertikale pranë kryqëzimeve dhe degëzimeve të shumta që lidhin këtë segment me rrugët dytësore të zonës, në jo pak raste është bërë shkak për aksidente.